me Bunjako e të tjera. 24.9.2023 nuk e di a para konferencës se këti gëneshtarit patologik Vučićit, këti dramatistit të kotë të sentimenteve nacionaliste dhe ultranacionaliste sërbe. Ky është tyci, ky është gebelci, po në fakt, qka jo me brengoske, po qka mujta me po, ky e kishtë edhe sindromin e Dunning-Kruger. A i thot, që mira është kur budala, o qa që budal, sa që për që o budal, se merë vesh, që pe kuptojnë anë që poren. Në bidu këtë vetja, Zotit Vučić, që qysh kanë qefa e mitologjia sërbe, mi qysh shqiptarët veç drasagjia dhe që shesëm në ameltore mëlcira. Shqiptari dhe Kosovari, po sa qërështë jo vetëm shqiptari në Kosovë, ka psuk progres, nuk qitën kësi geni është ramo. Sepse bashkimi Evropian, gjysore me duket para, ose ma heret, dulme një deklarat, cila ishte komplet në kontradikt me geni është ra që i tha Zoti Vučić këtu. Gjo se vetëm e lexon fillimin e deklaratës komunikatës për shtyp të bashkimit Evropian të Peter Stanos, thot, sot prefasusi i lartë Josep Borrell ka fol me kryeministin Kurti, e ka dënu në terma më të ashpra agresionin, e saqëm, e para e quen agresion. E dyta thot, gjithashtu prefasusi i lartë Borrell ka shprej ngushëllime për familjen, kolegë dhe të dashurit e policëve që ka vdekur në krye detyrës, por çka është më e rëndësishme se kjo, e cilëson sulmin sot me fjales që si pas me i përkasin sot qka kim po. Një sulm im sheft dhe qyqar terrorist kunder policisë së Kosovës, zyrtarve të policisë së Kosovës. Tash, ja ka dhëmë në fund hakun e emni që ka për i me, u stepen, gjetëm terminologi. Base përtalim nga reagimet e parë, më vonë ishte... Këta sa djallësh, aty janë konë të shku mili popit me një mu. Oshtë indikative mjaftu shumë e di që fotografinë ati popi të folja, të bashkëbisedua, të u kërsnu për ati terroristi, e ka qitë tanjugu i pari. Sigurisht për efekte mediale me animu Zotit Vučić me vazhdu rënën e vetë, që unë s'kun pas dorë aty, janë konë të dosh minimu. Falë si ka animu për që ato u kapë mas intrigave të kota, jo se kanë dhëndime në parë, kena në fakte që tha që loku ma erët të e dekonspiru vetën se ka harru shka për rënë. Co është rëndës patologik, përveç që është autoritarë dhe djali Putinit. Edhe qka ko, po dhe e tratojnë, po dhe sindromi Dunning-Kruger, se din që nuk e din. Dhe, si me dhëmë, bjëm poshtë. Po pikrisht, oso është rëndës patologik, përveç tjera është. Pra ndaj, s'ko nevojnë analistë të thukët të thellë me po që është patetike, mësë më konë tragike, kjo është, adin super qesharake, kjo është ka po banë Vučići. Janë zonë një grupë terrorist, që kanë provu me bërë sulm terrorist, ta është du të me gjithë në fakte, mas i kemë sa të arestuar, dhe ato sigurisht policia Kosovare du të bëj, sikur që ka po punën mirë profesionale, në koordinim dhe në prezencë të dhe bashkëpunëtorve, aleatve, NATO-s, respektive shkëvorit, policisë së Uleksit dhe faktorve tjerë politikë, ndërkombëtar këtu që është Quinti dhe të tjerët. E pam deklaratën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadori Tuvinia, që ishte një deklarat me kohë, me vend, dhe në shumë do me thonë se për sqarimin, sepse ka këtu edhe fake news. A e po, në asni moment, Zoti Vučić nuk tha mediat kosovare. Në asni moment, i citoj për shpërndarje të fake newsit, një person i cili vetë po ban fake news, live, në konferencë. I pengonin, i quan të media shqiptare, policia shqiptare. Oshtë kjo, me ndonë e poza etnike. Tha, për me shkotë se na nuk e kimi ditë, se jemi aq naiv, sa mos të mboj men, që është doshtë mi beku popat paramilitarët prej në dhejtave, mi beku për me mujtë me shku me bata mirë masakra në përkatune me vra pleqë, fëmije dhe plaka. Edhe tash pas ka ndryshu, kësh fajsimi i kishës ortodokse nga demokrati në thojza Vučić, e shfajsum këtu, s'ka rol kisha, na nuk du të mutut se kisha sërbe, gjithë kone pasër dhe kur s'ka vendos mi politikët sërbe. Vëtë fakti që ishtu një konferencën për media të... Tregon shumë. Gjithashtu, po. Në shtyre konferencës për media është besoj pjesë e kësaj drame që sërbe. Po, s'pat ku mu ka, pa. Drame se tina të dështuar. Në një fakt se pat ku mu ka. Në thonë që është ka bënë në këta, më shku atje. Qudetrisht, se ka shty, prap me bo ka 11 natën, se ka kështu zë natë me bo filma.
në të natëm, po ajo që ka po shtumë lë për shtypje është se tash ka pas shumë informacione në imë gjatë ditës, po, edhe po flas, po flas nga informacionet mirë të informuara për këtë zhvillim se